Të kohës, zotin Muhamet Morina për një fjalë rasti. I nderuar drejtori i shkollës, zotëri Rezar Besej, të nderuar veteran të arsimit, zyrtar të drejtorisë komunale të arsimit, banor të këtij vendbanimi të nderuar, prindër të respektuar, përfaqësues dhe pjesëtar të familjeve të dëshmorëve, pjesëtar të komunitetit fetar dhe ju të pranishëm. Gjithashtu mos t'i harroj të dashur nxënës. Jam shumë i nderuar dhe i respektuar në të njëjtën kohë që më është dhënë rasti në cilësinë e drejtorit të arsimit të marr pjesë në këtë datë të shënuar, në këtë përvjetor të shënuar, pra në 100 vjetorin e themelimit të shkollës Banjamsuri në Krushë të Madhe. Përmes bankave të kësaj shkolle kanë kaluar brezat e tërë, të cilët i kanë pajisur me dije mësimdhënësit ndër breza. Në shkollën Banjamsuri të nderuar pjesëmarrës nuk janë ligjëruar vetëm lëndët mësimore. Këtu është formuar dije, është ndërtuar ose janë ndërtuar karaktere, është kultivuar edhe patriotizmi dhe është kultivuar dashuria për atë dheun, për shkollën, për mësuesin, është kultivuar dashuria për njëri tjetrin. Të dashur nxënës, për 100 vite me radhë, mësimdhënësit tuaj, mësimdhënësit e këtij vendbanimi dhe të vendbanimeve përreth kanë shërbyer dhe kanë shpërndar dije që të përgatisin breza të cilët do të na përfaqësojnë kudo dhe kurdo. Të nderuar nxënës, kam një porosi në 100 vjetorin nga foltorja e këtij manifestimi e kësaj shkolle, t'ju them se ju si nxënës duhet të mësoni shumë, të eksploroni, të bëni pyetje, të eksperimentoni dhe mos frigoheni nga gabimet, por të keni besim në veten se do t'i arrini synimet tuaja dhe objektivet tuaja. E dim gjithashtu se nga gabimet njerëzit mësojnë dhe për të zgjidhur, për të gjetur rrugë zgjidhje për ato gabime, duhet të bëhemi kreativ, e kreativiteti është standard i kërkuar nga nxënësit e shkollave bashkohore. Të nderuar mësimdhënës, 100 vite me radhë, brez pas brezi, edhe ju tani po vazhdoni të kultivoni dhe të bartni dije tek nxënësit tuaj, tek brezat me radhë. Ju nuk bartni vetëm dije, por ju jeni udhërrëpyes të nxënësve tuaj. Ju jeni modeli i tyre, sepse nxënësit tuaj gjithmonë janë besnik të mësimdhënësve të tyre dhe përpiqen që gjithmonë profilin e mësuesit ta kenë përpara dhe të bëhen si ata. Prandaj, mendoj se drejtoria e arsimit, institucionet edukative arsimore qendrore dhe shoqëria në përgjithësi është mirënjohës juve mësimdhënës të nderuar për përkushtimin tuaj ndër vite. Të nderuar prindër, roli juaj në përgatitjen e kuadrave është i patjetërsueshëm. Pa ju nuk ka mësimdhënie cilësore. Bashkëpunëtorët të shkollës, gjithashtu ju jeni ata të cilët përgatisin kuadro kompetent për tregun e dijes. Prandaj, edhe për ju, pra u jemi mirënjohës çdo ditë. Drejtoria e arsimit ju siguron juve mësimdhënës të dashur dhe juve nxënës se do të përpiqet pa u ndalë, pa ndërprerje, që brenda mundësive tona të krijojmë kushte për punë, të rregullojmë infrastrukturën që fatmirësisht shkolla juaj e ka, do të pajisim në bashkëpunim me kryetarin e komunës dhe me institucionet tjera relevante të gjitha kabinetet me teknologji informative dhe do t'ju bëjmë të mundshme që komponenten konceptuale ose ligjëratën që fëmijët e mësojnë nga mësuesit e tyre në klasë ta implementojnë dhe ta lidhin me praktikën profesionale në kabinetet e shkollës. Në fund, nuk do të zgjasem për më tepër, ju uroj gëzuar 100 vjetorin e themelimit të shkollës Banjamsuri dhe ju arshim në sukseset e radhës. Faleminderit që më dëgjuat.